E pra sot kemi incizimet e shpella Vërnikit, hyrja. Më konë hyrja pak e ngusht, më konë 7 cm, do të ngusht. E këto vjen të rritë, atë. Të rritë jemi me të katërtin, janar. Janar 2018. Vazhdojmë si më parë me Xhelilin. Krishtim të të lautrimin për cjellës. Pra vazhdojmë, dritën lautrim. Në hyrën. Kjo është hyrja, hyrja. Dhe këtë të shëfro këtë më gatë. Pra të që shihet format dhe këto shihet të zezë, të ma njerëz kanë kallë zjarme. Që kanë me gjurmë, që me zjarme, që kanë kallë njerëz. Kanë hupë pamje se me të janë këtë mbas tymit. Kanë kallë zjarmë të me të kohë, që më që shihet. Ka hupë edhe pamje bukuria të më met. Kanë fillu. Alo në hima mrejna, do të këmbare ka. Hajde Lazre. Edhe në vatë nalë që kemi. Sa të jonë një farë grike, prapë si del jashtë. Pra si shtijet jashtë të del jashtë. Unë edhe atë natë nuk ka shku zjarmi shumë time, ti që ka me të të shijet, ti që ka. Po këtë të nxikja. Qysh mujna me qy shpella zez ka me të. Këtë zi. Shka për zjarmi. Pa shka për zjarmi. Do këta, Po. Tash me gropën që e kanë bërë, të më në fjalë që janë dhënë që ka ore diçka. Ko reshtja ban diçka, ko reshtja ban diçka. Mirë po. Format që më që pishon, me për që tash janë... Arë mujtë me jetu, këtu janë gjithë gumbat. Këto emrat e vizitorëve, s'ka pas kohë që janë vizitu, kanë shkojnë. Shëvala trëm për qëllë me dritë qashtër për qëllë gurin. Qëlli format. Në format e ndryshme, mirë po kjo hupë që më këto me të ertë. Ka që ma kanë gjek gumba, pa lësa kanë gjek. Ja, gumba, gumba, se zë ku ka të pa gumba. Janë gjek gumba që. Që e këtë për qëllë më me dritë. Pra, e ka ma shemë që e ka me kapin në me tjerë e madhe, po. Pak që kam provua se me thi që ku janë ku shkare, ku e qamë atë. Që edhe të rinë ato në ndërësë, Pa, që janë formu vetë, mas shpejtë. Këto pikë, sa. Edhe këtë që kam provu prap, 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 prap njerëz të me, hep, me hapshëm me gjetarja, po. Po se këto, Ka ta freni kanë të gëj. Ja më se lyj, më se lyj, më se no, lyj. se mos, Më se gëtë të një gjithaj. se ndozë po të nga drita. Pa në kjete e penga fuk ta le. Afra me dritë. Që shumë e forma shkrime që kanë vetë që më vizitore. Ladre. Kjo përpjetë, qartë. Ik me dritë, ik ma, ma, përpjetë, përpjetë. Platoni, do na. Vrima tjera, të që s'ka mujt me dhe për të tymi, nuk janë zhytë. Ok, asë ndim, nuk dim për vetërsinë e saj. I po që përshihet njerëzimi me kohë, këtu kanë djegë shumë. Kautre, Ti më është më nxit. ta shohë, Se po zë më Allah. shohë kënej. Pas kanë shkatërruar po po ishte të drejtë. Ta më lëmtimet njerëz pas kam marrë edhe shkallë të kam marrë, po ku kam dashur me shku me këtë shkallë tash. Njëra, katre. Vazhdo. Vazhdo, Gjelet. Vazhdo. Këtu mas se ka rrë këtymi, që ka me E këtu ka me të bardha. Të janë bukurit që janë pa prekur, nëse më s'ka mund më kontimi i madh. Po në të janë pjesë që si kanë mujtë tymi mi, ose me ku e kanë dalë të reja, kanë ka përqi këtë zezën. Që edhe këto që shihet kanë arë në mi, të menu që ka are këtu, apo? Dhe shkallën e këna. Që ka meta e shkallën. Për cile. Ti shemi këta emna që ka me të pani emna që ka thonë dikush kujtime. Thanë që po shihet diçka të vjetër për s'kena gjetë, a? Të shkrimi si shkru, sa ke? Sa ke shkrimi? 1942. Ke pranuar, apo që ka që shkrimi i bërë ke ngjyra zezë. Me thonë, atëherë si pas shkrimit dhe se ke konë para 42 në zezë, apo kanë jetu njerëz të. Po, se kanë jetu. A thu ka qenë gjithmonë shumë kohë për pa kanë jetu njerëz. Qysh jo, no. Ta që shumë ja, shkallë sa më më e vjetër, ta shumë shkallë për më në është e reja, Që kjo i ka i ka me siguri 10 vjetë. 10 vjetë, po. Pa droni më do ka i kalë për shpejt. Ka se këta nxehtësia dhe ka ka pikë, lagështia e ban vetë. E shkallën e kemi këta. Ndame të më thonë, si pas shokët me ndonë ku me vjetë se 10 vjetë, kjo kono me për para, për këti rejtë tash. Çka është ajo pa ranja, po nalë? Ranja, ranja. Pa shkrimi që. 2016. Timi 2016. Qa që, është e kujtim. S'ka diçka. Këta Të poshtë. shkru, të në vjetë e kanë fut për mi, ha, që është. Kjo që ke befasia më 42 që e di që që kanë pru dronat, kanë pru laqe, shkara, që? Okej. Shega. Ka dhëmë. Ka dhëmë se së bateria. Të interesant këta ma, këta ma, ma, ma me dritë. Ma të Ka të zos. Atre, okej. Një lloj bori në shpelli terë. Çka? Bari. Ka terë, thëmë më habit, Pa. që shka bikë, Çfarë lloj bari është ai? Berekat. ku e din se ka dhe rajës. Cili numër këna 5. 5. Dritën. Që shihet kjo shumë është e pejt pejtimit të këtë ngjyra zezë. E pa një me një, apo çfarë? Po. Bira vazhdon në me, Po. po, është e pabarshme. Po ke një me një se po. Që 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 të drita atë që, që të ndikë. Ka kësaj bingë se më. Ka vrim për pjesë, A? ka vrim që Me siguri. kontaktohet me dritën. Ka me siguri këtë jetë e kësaj bingë që që afrova shumë gatë. Që e dritën. Gjelili pra të më të ndihmë. Po ma po është lautrimi është. Po së ku më kanë, së ku më kanë dhe, dhe objekte që janë kalaja dhe Ka, ka taksi. Ka. kacë. Paska, paska së pa e ka ta Po janë gjallë këta. Zetën, që e gjallë. Hole, hole, i që adin.